هي جوراسي بريزيان كان استوى دو تانيت كايا فيال نزودت جنت ساكاي منيستر ناتور فور ايفروب ذا كول ذا ياشما زودت ساكاي دو بيني بريزنتي تو درافت بلان تو ماسا ذا انتجريم تو اوروبيان كوبتوت شو كيوش بيتم يو درافت ذا بو بريزنتوت تو فور هير تو فاير نكشن كونتار ذا انتجريم تو اوروبيان بادوشيم كان نيفوي فور كونتريبيوتين اتو جيت فينه si të organeve të pavarura, shoqërisë civile, institucione të ndryshme, në mënyrë që të reflektohen në draftin final. Në vijim pra, duhet e fjallin Zotit Cakaj, fjallin për Zotit Cakaj. Faleminderit shumë për fjallin zonja Ajdari, i nderuar president, kryetari kuvendit, kryeminist i Republikës së Shqipërisë, të nderuar ambasador e antar të këshillit. Në mars të këtij viti, Këshilli Evropian vendos çeljen e negociatave pranë arsimit me Republikën e Shqipërisë, duke ju përgjigjur pozitivisht të gjithë kursit të reformave që kanë ndodhur në Shqipëri gjatë viteve. Në vijim të tre raporteve dhe rekomandimeve pozitive të Komisionit Evropian, vendet antarë një zëri vlerësuan progresin e konsiderueshëm të Shqipërisë në reformën në drejtësi, luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, reformën në administratën publike dhe përmirësimin e gjendjes së përgjithshme sa i përket të drejtave dhe lirive themelore. Vlen të theksohet se raporti i fundit i Komisionit Evropian jo vetëm shpalos rezultatet e reformave të Shqipërisë ndër vite, por në fakt e konsideron Shqipërinë edhe shembull në rajon në shumë çështje, duke filluar nga reforma në drejtësi e deri tek fakti se Shqipëria linjëzon politikën e saj të jashtme në mënyrë absolute me politikën e jashtme të sigurisë dhe të sigurisë të Bashkimit Evropian. Sidoqoftë, duhet nënvizuar se çelja e bisedimeve për antarësim në Bashkimin Evropian nuk është vetëm kurorëzim i të arriturave, por realisht është edhe hapje e kapitujve të sfidave të shumta dhe detyrave të reja. Dhe nga ajo që ka mund të vrejmë nga gjitha praktikat e mëhershme të negocimit për antarësim, një gjë është fare e qartë, që adresimi i të gjitha detyrimeve që kërkon ky proces nuk është thjesht çështje e shkatësive profesionale, nuk është thjesht çështje e kapaciteteve teknike apo e mobilizimit institucional, por realisht para së gjithash e mbi të gjitha kërkon vullnet politik. Ndaj, duke pasur parasysh që ne jemi përfaqësues politik dhe pjesë strukturave institucionale të një shoqërie që në masën prej 95% mbështet aspiratën për antarësim në Bashkimin Evropian, duke pasur po ashtu parasysh faktin që pavarësisht dallimeve të brendshme, të gjitha partitë politike në Shqipëri ruajnë frymën evropiane në themelet e tyre programore, është tepër e rëndësishme që të kemi konsenzus dhe të vazhdojmë përpara me adresimin e të gjithë objektivave që janë të nevojshëm fillimisht për mbajtjen e konferencës së parë ndërqeveritare dhe pastaj për adresimin e të gjitha çështjeve që do të paraqiten në kornizën negociuese. I vetëdijshëm për kufizimet kohore dhe po ashtu interesuar që të zhvillojmë një diskutim më interaktiv lidhur me planin e veprimit, unë nuk po i lexoj thjesht ato që besoj që janë tashmë në dorën tuaj, në draftin që kemi dorëzuar, por po i parashtroj disa komente politike që janë besoj të vlefshme në shërbim të sqarimit të përmbajtjes së dokumentit dhe të një diskutimi më politik sa i përket kapaciteteve të Shqipërisë për të pasur një rrugëtim të suksesshëm drejt Bashkimit Evropian. Dhe për këtë qëllim unë dua të bëj vetëm tre komente. E para, lidhet drejt për drejt me kapacitetet teknike dhe aftësinë e skuadrës shqiptare për të vazhduar tutje në rrugën e integrimit. Nënvizoj se deri tani kemi pasur një bashkëpunim të shkëlqyer me autoritetet e Komisionit Evropian në adresimin e të gjitha detyrimeve që dalin nga marrëveshja stabilizim asocimit, përkundër faktit që kemi vepruar në kushte të rënda të imponuara nga pandemia COVID-19. Megjithatë, kemi kryer të gjitha nën komitetet e parapara për këtë vit, dhe natyrisht kemi një përmirësim të historikut të zbatimit të planit kombëtar për integrimin evropian. Po ashtu, nënvizoj se si vjedhoje drejt për drejt e përfundimeve të këshillit në qershor të vitit 2018, tashmë kemi mbaruar shqyrtimin analitik të 35 kapitujve të legjislacionit evropian,
Pra, kjo është pjesë e ushtrimit që kemi bërë në kuadër të procesit të screening dhe kjo dëshmon që jo vetëm që palja shqiptare do të hyjë në këtë proces me një përvojë më të madhe dhe me një ekspertizë më të dalluar, por realisht edhe do të kursejmë kohë më shumë gjatë këtij procesi. Nëmbizoj që tashmë kemi mbyllur ngritjen e platformës së partneritetit me shoqërinë civile, nga që ky është një proces që nuk ju takon vetëm qeverisë apo institucioneve tjera të pavarura që janë të përfshira në këtë proces, por është edhe një proces që kërkon përfshirjen e gjithë shoqërisë dhe në këtë kuptim besoj që kemi bërë hapat e duhur dhe të drejtë. Por është tepër e rëndësishme që të theksohet se tashmë kemi ngritur edhe strukturën shtetërore përgjegjëse për zhvillimin e negociatave për lidhjen e traktatit të aderimit në Bashkimin Evropian dhe ky grup është ndërtuar sipas parimit të përfacimit të duhur politik, përfshirjes së nevojshme të ekspertëve dhe natyrisht dhënjes së hapësirës së mjaftueshme të gjithë diplomatëve që kanë autoritetin dhe përvojën dhe aftësitë e nevojshme për të udhëhequr këtë proces kaq delikat. Dhe ashtu siç jeni në dieni, ky proces do të udhëhiqet nga një diplomat me përvojë shumë të vyer në diplomacinë shumë palëshe dhe që gëzon të gjitha cilësitë e nevojshme si kur Zef Mazi. Saj përket qeverisë e Republikës së Shqipërisë, a i gëzon mbështetjen e plotë e pakursyer për ta bërë më të mirë në punën e ti, që realisht është edhe detyra më e lartë politike që sot ka Shqipëria. Komenti dytë që dua të bëj, lidhe drejt për drejt me prioritetet që kemi në planin e veprimit. Fillimisht, për të sqaruar diçka, fakti që nuk ka ende një datë për konferencën e parë ndërqeveritare, nuk do të thotë se nuk ka filluar procesi i bisedimeve për antarëse. Me qenë se ashtu si që nëmvizoj edhe ambasadori Soreka, faza e parë në këtë proces është pikresht përgaditja e kornizës negociuese nga Komisioni Evropian, që më pas do të prezentohet këshillit. Dhe kjo është vetëm duke ndodhur ashtu si sikurse ne jemi duke punuar me Komisionin Evropian për përgatitjen e planeve të veprimit për secilin kapitull. Ndaj duke pasur parasysh që procesi i negocimit vetëm ka filluar, është i nevojshëm edhe investimi sistematik në zbatimin e të gjitha detyrimeve që në rastin e Shqipërisë kanë qenë para kushte për mbajtjen e konferencës së parë ndërqeveritare. Nëmvizoj që në planin që keni pranë jush, është një listë prioritetesh që dalin drejt për drejt nga përfundimet e fundit të këshillit. Në plan të veprimit keni të ndara detyrat që janë parashtruar për qeverinë, për Shqipërinë, afate tentative kohore dhe institucionet përgjegjëse për zbatimin e tyre. Sidoqoftë, nënvizoj që dhe ky është një sqarim i domosdoshëm besoj që në planin e veprimit që keni pranë jush, vetëm 7 prej kushteve të para janë të nevojshme për konferencën e parë ndërqeveritare dhe pjesa tjetër janë elemente që duhet të reflektohen në kornizën negociuese, që realisht janë detyrat e Shqipërisë në gjithë procesin negociator. Pra, reforma elektorale, e cila tashmë vetëm gëzon ujdin e palëve të përfshira në këtë proces, dhe kjo ka qenë tepër e rëndësishme, pra jo vetëm për të rritur cilësinë e procesit zgjedhor në Shqipëri, por edhe për të përmbushur një prej objektivave kryesore që ka parashtruar Bundestagu Gjerman e Këshilli Evropian në përgjithësi, është funksionalizimi i gjykatës kushtetuese dhe gjykatës së lartë, është forcimi i bashkëpunimit me vendet anëtare në luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, me theks të veçantë në zbatimin e planit të veprimit kundër krimit financiar, është ulja numrit azil kërkuesve dhe rishikimi i ligjit të medjeve në përputhje me rekomandimet e Komisionit Evropian, me të Komisionit të Venecianës. Me një herë pas adresimit të këtyre çështjeve, Komisioni Evropian do të dalë me një raport që do të tregoj nëse kushtet e vendosura nga vendet anëtare janë përmbushur me sukses dhe si rrjedhoi hapet mundësia për mbajtjen e konferencës së parë ndërqeveritare. Dhe në fund dua të ndërlidhem me një element që vetëm ngrit edhe nga presidenti i Republikës, patjetër që duhet të jemi absolutisht të vetëdijshëm dhe për faktin se negociatat do të zhvillohen me metodologjinë e re dhe metodologjia e re do të jetë më rigoroze dhe më strikte në çast. Mes tjerash, një prej elementeve dalluese të metodologjisë së re
është pikërisht mekanizmi i prapaktimit në rast se progresi nuk është i duhur. Pra, sipas metodologjisë së re, nëse nuk do të ketë progres, do të ketë me automatizëm regres. Kjo do të thotë se status quo-ja tutje është e pamundur. Në këtë kuptim, është tepër e rëndësishme që të ndjeken përpikmërisht të gjitha rekomandimet e Komisionit Evropian, të zbatohen të gjitha kushtet që kanë ardhur nga Këshilli i çështjeve të përgjithshme dhe Këshilli Evropian, të vazhdohet sjellja politike e Shqipërisë në raport me rajonin, ashtu siç është kërkuar në komision në komunikimin e Komisionit të shkurtit të vitit 2018, dhe të vazhdohet linjëzimi dhe sjellja evropiane në politikën e jashtme sa i përket çështjeve madhore që reflektojnë vlerat tona të përbashkëta. Dhe në fund, pa tjetër, kjo nënkupton konsensus dhe komunikim të brendshëm, nga që përballë Bashkimit Evropian nuk duhet të sillemi si kur shuma institucioneve apo partive politike, por realisht si një trup i vetëm shoqëror me një aspirat të patjetërsueshme që reflekton trashëgiminë tonë historike, interesat tona strategjike, vlerat tona kombëtare, dhe mbi të gjitha është një instrument i reformave demokratike në Shqipëri. Pa tjetër, unë betem në shërbimin e gjithë juve për t'ju jap përgjigje shtes, apo për të ofruar gjitha sqarimet e nevojshme që lidhen me planin e veprimit që ne sot po diskutojmë, por jo vetëm. Ju falenderoj shumë. Ju falenderoj, zoti Cakaj. Tani më lejoni të jap fjalën zotit kryeministër, dhe padyshim dua të kujtoj zotit kryeministër që qeveria luan patjetër një rol kyç në